Në Shqipëri, hetimet për skemën e mashtrimit me mikrokredin kanë zjerë në pa dyshime të forta mbi zhvillimin e ankandeve fiktive për shqitjen e pronave të sekuestruara nga përmbaruesit gjyqësor. Ekspertët vërejnë se këto praktika problematike kanë rrinë të thella në procesin e ekzekutimit të titujve ekzekutiv, duke çuar në abuzime serioze. Shumë qytetarë debitorë raportojnë se pronat e tyre janë shitur përmes procedurave të paqarta, shpesh pa dijenin e tyre ose të interesuarve të tjerë për t'u përfshirë në ankand. Në ankandin e shtëpisë tonë nuk kemi marrë pjesë as unas, djali dhe as bashkëshorti. Çmimin e shitjes e kishin vënë me 400 euro metri katror. Shtëpia ime është në breg të detit, nuk e di si e morën. E morën pa njoftim. Më tha një fqinj, më kanë ardhur 10-15 policë edhe u friksuam shumë, është shprehur Heri Evezi, një qytetare nga Durrësi. Rregullat aktuale kërkojnë publikimin e vendimit për shitjen e pronave në vendet publike, por ky proces shpesh herë mbetet i mbyllur dhe jo transparent. Përmbaruesi gjyqësor mbyllin procedurat brenda zyrave të tyre duke përjashtuar konkurrencën e ndershme dhe duke lejuar blerjen e pronave me çmime të ulta nga subjektet të caktuara paraprakisht. Fakti që një përmbarues e mbyll tërë procesin e shitjes brenda zyrës së tij, apo pasi ka dërguar një njoftim në gjykatën e rrethit ku është marrë vendimi, dhe i thotë që unë e kam bërë punën time, që këtu procesi ka mbaruar dhe tregu nuk ka dieni. Aktualisht që u diskutua aq shumë problemi i mikrokredive dhe ka aq shumë problematika në mënyrën e ekzekutimit të pronave, është pikërisht se nuk ka transparencë dhe nuk ka procedurë. Ata akuzohen si kur të jetë një grup mafioz, merren, mbyllen në vetvete dhe i thotë këtë bëj unë se kështu më thot procedura dhe kodi procedurës civile, për të mos thënë ndonjëherë se ka edhe akuzën. Ne dëgjojmë dhe abuzimet të tipit që këto mbyllen midis miqve, ai pret ankandin e dytë dhe merr një pronë. Lajmërim nuk kam, kërkesa të tjera konkurruese nuk ka, dhe kështu humbet informacioni. Mënyra që kemi sot nuk zhvillon transparencën, nuk hap tregun dhe nuk lejon lëvizjen e kapitaleve që të bëhet pjesë e ekonomisë, thot Spiro Brumbulli, sekretari përgjithshëm i Shoqatës Shqiptare të Bankave. Kodi procedurës civile përshkruan hapat për zhvillimin e ankandeve duke lejuar shitjen e pronave me blerë shumë të ulët pas disa raundeve të dështuara të ankandeve. Megjithatë, mungesa e transparencës dhe abuzimet në proces e bëjnë më të vështirë për qytetarët të mbrojnë interesat e tyre. Shpeshherë ankandet nuk bëhen publike, mbahen të fsheta, dhe nëse dikush, një person i afër me debitorit kërkon të blej këtë pasuri të tij, në ankand shpeshherë refuzohet sepse e kanë gjetur blerësin pa u bërë ankandi, shprehet Arben Langozi, avokat. Përmirësimi i sistemit të ankandeve është në qendër të diskutimeve nëpërmjet shoqatave të bankave, dhomës kombëtare të përmbaruesve gjyqësor privat dhe Ministrisë së Drejtësisë. Propozimet përfshin krijimin e një qendre kombëtare të ankandeve elektronike që do të garantojë një proces më të hapur dhe të monitorueshëm. Ndryshimet e nevojshme në kodin e procedurës civile kërkojnë gjithashtu konsensus të gjerë politik për të miratuar.